Shumë, Kusho me neve, kusho me neve, Donjeta. Përshëndetje. Mirë mëngjesi që jena të të prit. Mirëmëngjesi. Me ëmbëlsira. Faleminderit Për shumë. feje sot a kam bleni. Ore. Bravo bre. A jeni mirë? Mirë, Qysh mirë. keni kalu këtë premte ditë premte? Deri sot? Premte, Këtë shumë javë? mirë. Shka Ajte ka? dhe ajte mirë tash edhe premte dhe i premte hala ma mirë. Ka qenë shumë ngjeshun me premiera 4 Po, po. sa ken. Katër Jo, kena pas, katër po. kena pas. Katër A premiera. mujtë të mira javën e rreth kaluar, njerëzve. Po. Mirë. E di pe çudit na edhe vetë, se tash veç 3 ditë që na kanë met, po interesimi u rrit shumë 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 ma shumë. Po normal sepse Tepër interesim i madh në kinema, se edhe është koha që dojnë më ardhë dhe mi pa filmat në është kinema. Vjeshta ka lezetin e vet. Po, Hala pa fol patjetër. një do njet pa Okej. fol për ato ta shohim një kush po na kqyr. Ja, volum pakës. Qëre. Që këfori? Çu. Po, qëre e, patrolla e karabinierave në kerr të karabinierave në urë tu na përcjell ama mirë këtu atje. Përshëndesim, i përshëndesim. Besa thëke jo, këfori Gjermani jo kqyr ma shumë. Çe Bes? Çe Bes? U vërtetu. Edhe Ardita thot një mëngjesi Edi kolegës s'po ja di emrin as mbi emrin, shumë e thjeshtë dhe e mirë. Ju përshëndes. Faleminderit. shumë Ardit. Faleminderit Ardita, shumë. Ardita, kjo është Linda Ish Krasniqi. bin Naim, jo po. Ish Ish bin- bin Linda Krasniqi. Për të zot me të mira tuja. Faleminderit shumë Do njet Ardita. çka kemi këtë javë, kemi të njëjtë. Këtë javë, po, apet i kena dy premiera në kino, Mhm. me dy zhanre të ndryshme, tash vendosni, a fiton ti të parën, a dytin. Të parën. Kush u zgjedhë të parin? Mos më këshyr ashtu si kam tut. Unë Okej, hajde dytin, dhe i herë. dytin, se ky më a din ka përparësi se pak ma old. veç Po pak. dhe hajde. Unë ma old, unë Old bot jam but gold. Edi parë. Unë jam old but jam gold, Po të paljetër. thash old but gold tha. Për ndryshe, e, kush e ka dytin? Unë. Kjo, ti Ti të parën. edhe heroidi e keni dytin, U kryr, gjithmonë. u kryr. A kjo vish parin e thjem. E marr heroid. Më sorrëq ti ma i madh. Ka më në ardhë musafir mas, mas donjetës heroidi. Okej. Në dytë. I Pra, dyti. Se gjithë parin ti. Shka ti dhe me O, çfarë Edi? Spider-Mani. Shka pës pës pës. Atëherë, premiera e parë që do të shfaqet sonte në ditën e Halloweenit, Halloweeni. e kemi premierën Chainsaw Man The Movie Reze Arc. Për Është të një zot. film anime 15 plus. Do you watch anime ti? Yes. Okay. I watch it. Është zhanri i këtij filmit, Edi, për ty ke ky film, Po. është thriller psikologjik edhe horror. Mm. A të pëlqejnë filmat me anime? Naruto? Naruto. Sa të sa të. Filmat me anime më pël, unë më pëlqejnë, unë më Unë pëlqejnë. pëlqejnë. Pëlqejnë, Okej. pëlqejnë. Nëse të pëlqejnë, tash të shohim trailerin edhe na tregon ky film apo të pëlqen. Hajde hajde inshallah. Besoj që më pëlqen, nuk e, është ky Nishi, premiera Nishi, një. po. Hajde ta shohim. Volum. 俺の心はマキマさんが見つけてくれただから俺の心はマキマさんだけのもんだでも体が勝手に夢じゃねえおーあったよありました天智君みたいな面白い人初めて私の名前レゼ落ちた好きな人が二人できちまったよ誰だと思うレンジ君私の他に好きな人いるでしょバンあいつに天使をやるわけにはいかないボン死ぬ覚悟はきっとできてる。私たちの戦い方ってのを教えてあげる Katataj, Linda. Linda Puno. I bukur ke, apo? I bukur, A filmi. kanë një dru? Ai, mos ka ta ta ta. Të mos mujt Të fol si diesel. Linda, puno. Demek. Filmi mirë Chainsaw shumë. Man, the Po do me ndru, movie. po do me ndru me Eden, se mu pëlqen. Kot me, po s'ta jap dy me mja. Po, mërë, po. Jo për të zot, Valon Gunga, po thot mirë mëngjesi Kinga, vikend mirë, Shpendi dhe Hanës të fala mi bën. Po, mirë Fala mëngjes, Shpendi dhe Valon. Hanës në Belgjik. Valon mirë mëngjes gjithëve që jeni aty Dugës e të gjithë të tjerëve. Film i mirë, interesant. Kur ke data Shumë film i ki? mirë, është sonte si premier 31 tetor në ora 16. Ju ftojmë gjithëve. Por nuk mbetet vetëm me kaq kjo ditë. Mhm. Tregojmë. A jeni gati për Halloween night? Ilirian Furdulli për na përshëndet, po thot fala bëni Donietës. Për të Përshëndetje. zot me të mira tuaja. Përshëndetje, përshëndetje. Të vala i ka bo njerëz. A, është dëgjues, shikues, Po ka dhe, drejt. po shumë- po dhe, Mas po orës 10, me bom janë një të falën guën ja pres. Rak. Mr. and Mrs. Taylor, it's lovely to meet you. I almost forgot. Happy anniversary. Kërkojmë djes, kërkojmë djes, nuk ishte ky, ishte ai. Jo Tyler, vetëm. Këto për Halloween. A, këto për Halloween. Po, A jeni okej. Okej, okej, okej. Pra, a jeni gati për natën më të frikshme të vitit, 31 tetor e premte. Një ditë plot, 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 plot me filma horror. Po më duket që Plot mi shoh vetëm trështim. i veshën si asamblest. Duhet sonë. Asamblesë. Hasan Mblejsi. Vazhdoje. Është Atëhera, e dini se gjithë filmat që do të shfaqen sonte, i keni me vetëm 2 euro bilet. Në ora 13 e kemi filmin Lilo Stitch. Në ora 16 këtë premierën e re Chainsaw Man The Movie, Reze Arc. Që Në ora regjia keni e keni 18 top. Në ora 18 Qashtu? Black Phone 2 edhe në ora 20 The Conjuring. Katër filma horror. Pra orari i parë për fëmijë, orari i dytë premiera e re dhe dy premierat që kanë qenë më herët horror Black janë Phone rikthyer 2 prapë. ky i tutshëm, shumë. Edhe The Conjuring ka marrë Dhe shumë Conjuring shumë shumë ashtu vëmendje. ashtu këshir shumë, a? Shumë. Bukur fort. Dhe Po për këtë natë të frikshme kemi përgatitur edhe një scary menu. A, va, va, Që vetëm va, va. 2 euro e Qollavit për gjys. mirë kërkojnë. Një Pepsi, popcorn edhe Haribo. Tash mos dash me thonë ai truga, na Van, na. van, van Na i chicken vesh. finger kina më hongër inson finger. Inson, inson finger. Gishtat njerëzve. E, Pra ma, mos e mungani di. sonte njerëz në Halloween night kinemoja se dia keni pa e Se ka dia bën një duhet kjo atmosferë. scary menu. Ta shohim edhe një herë për dëgjues, Scary për, menu, për, për shikoni. shikues në pak. Popcorn Pepsi edhe Haribo vetëm 3 euro e gjys. Ja vlen mi marrë sonte edhe me himi mi shiu filmin. Mos u friksohi se e kemi bo një ambient, një atmosferë shumë të frikshme në kino. Në studio, që ju prek në kush. Ah! Edhe tu hi mrena në kino, i kena qik katër postera Mhm. me disa kuota, mbetet për të parë kush do që vjen. Edhe çat njerëz që aty se keni shit mi ka shtjetët, po Ej, kallzoj krejt, drejt. Bele tha krejt, shet krejt, kush krejt ardh sa kanë të aty. friksohen. Për të zot me të mira Po, tuaja. kjo qëllimi. Atëherë, vazhdojmë me premierën e dytë, Hajde. që do të shfaqet nesër. Tash cili vendosim i Ta marrë shohim herë U bo. Qa na flet edhe ky. Premiera e dytë që do të Premiera e shfaqet dytë nesër në ora Po, në ora 20 me 1 nëntor, sepse fillon muaji tjetër, është premiera Anniversary. Për të Ky zot. është një thriller psikologjik që përqendrohet në një çift që feston përvjetorin e martesës së tyre. Por gjatë festës fillojnë të ndodhin ngjarje të çuditshme edhe të frikshme. Krejt kjo ndodh rreth tensioneve dhe sekreteve që ata e mbajnë ndaj njëri tjetrit. Tjetrit. A, ba, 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 Edhe ta këto mirë që- probleme që krijohen në çifte, mos mbajni sekrete, se Kalon. nuk bën. Kalon fjalë që këpidani thëke e, sekreti, thëke është për më majt, jo për më shfaq. Na i theshim jo, jo Fidan, po marr qysh, shkojmë me trailerin Trailerin e e dytë. dytë. Hajde. Mr. and Mrs. Taylor, it's lovely to meet you. I almost forgot. Happy anniversary. Cheers to 25 years. We're so grateful to have our kids here with us. My greatest happiness in life is being your wife. Josh brought the new girlfriend. She doesn't blink. Guys, this is Liz. It's lovely to meet you, Mr. and Mrs. Taylor. Very nice to meet you, Liz. I wasn't sure if you'd remember me. I didn't at first, but I remember you now. Our son's new girlfriend, a former student. She's radical in her ideology. Honey, people change. No, Paul, they don't. I don't think it's a coincidence that she's attached herself to Josh. Come on, we don't bite. Sure you do. It's all coming back. The skillful way she evades questions. Can you pretend to be happy for me? You couldn't bend her your way. Drives you insane. What do you even know about this girl? Wow. It's growing a new host to attach itself to. That's how it blossoms and infects the entire ecosystem. You know, I used to be afraid of you. But I don't think I am anymore. Wow, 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 wow. Një super film. Shumë, shumë, shumë i mirë dhe me aktor super të mirë. Shumë, shumë, shumë. Ja vlen më ardhë mi pa nesër. Bravo, bravo, Atëherë bravo. po i tregoj edhe një Leka, herë. Leka, leka. Ky film njerëz do të shfaqet si premier nesër e shtunë me një nëntor në ora 20 të gjithë në sallë në kino Hyrije Hana. Po ashtu, e kemi edhe orarin tjetër të dielën që do të shfaqet me 2 nëntor në ora 18. Dy orare, edhe të shtunën edhe të dielën, në ora 20 edhe në ora 18. Ju mirëpresim të gjithëve. A ka ardhë mi marrë kush fitoi bileta javën e kaluar? Po, u kon. U kon mi marrë. Që e ka fal ku ju Astriti ja fali dikuj, se di, harrova. Ai që s'u kon këtu ja ka fal dikuj. Që u kon Po, këtu. po. Për të zot. Shka pirre kanë syzat njonës me një vend, shka pirre kanë. Ku shumë. Për zot zotit një dy bileta bio, weekend bukur, Arbeni nga Finlanda. Duj me telefonu kush dan mi fitu dy bileta në kino Hyrije Hana. Që jo që jeni jashtë, muni me thirr, edhe Mrena. me ja fol dikuj. Ja ju që jeni jashtë, mundi me i mrena. Po, po mendoj jashtë Kosovës. Po. Mund me thirr dhe me ja fol dikuj që jeton këto ose brenda Kosovës. Se jo, të bëhemi të mirë. E vërtet, e vërtet, e vërtet. Pra çka u bëjmë për çto dy bileta do njet? Kush do që telefonon, Për sa, po? sekonda pi japim. Japim. A di sa pi japim nuk pen gjem një herë. Veç, Vish pi po. tregoj Ha. që Ha, ha, s'na mërë lan. But ja për athir, mërvete Kurtishi. Mirëmëngjesi, Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi zemra jon. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi o pozitiviteta, o dashnitë mia. O ta zemrën e ty. Si jeni bute? Allo. Bute, po të vjen zoni pak ma. Nalja atje, ne jem kështu në telefon. E nala, e mirë. nala zemër. Qysh je Po, buta, e ki nala. flajt, a ki pushu? Të gjitha i kom bo. A ki pi Po kafe? sasërisht, kur e di që ku ta dhezë televizionin një shoh juve, për një minut jam në kom. Mos zemra ja. Për një sekond. Shka ka në santre bute? Hiq ku gjo zemër, veç mora mi u përshëndet. Edhe E na mi u ty thonë të pa që t'jetë gjatësi e dashni e të mirat e njetë. Faleminderit shumë. Faleminderit Po me këtë me këtë thirrje, Po, a e kon, po? Po du mi vek sot. A e kon në kinema këto ditë, mi pa naj film? Jo, zemër që më konë, se e këm pas rastit, do raste që ashtu me po. Okej. Nuk, s'kam mujtë të S'është qenë. problem. Cilën premier ki qef marrë dhe mi pa? Cilën premier? Unë për veten time nuk mora për bileta, po kam nipin qëtu ngat. E thash, ata marrim, ta po merrni. Kjo është adhuruesi i filmit, për dhe vjen shumë shpesh bile. E di. Joni, për ndryshe. Po. Përshëndetje, Joni. Përshëndetje Joni. E cilën Përshëndetje, film po Joni. dëshiron mi pa Joni? Cilën film do i pa Jan? Si... Joni, cilën film? Që... Se do me tash ju u nguru pak. U bllokua? U blloku U blloku, interneti. Sot e kemi filmin për fëmijë Lilo Stitch në ora 13. Jo, kjo është 15 vjeç. Apo, ani, okej. Ah. Ky filmi premiera re Chainsaw Man The Movie Reze Arc është 15 plus. 15 plus, si në bidon? A ka dhe Është plusin, filmi a e me ka veç anime. 15. Të ka plusin në la. Me... Ah, bre, ide, ide keq. A te të va, cilën bidon? Është sonte premiera? Po, sot është, në ora 16, në ora 4. Më sa, më sa pash unë. Jo, 16 bute, ora 4. Në ora 4. A të shpejt, bare. The Condor është... Ah, The Conjuring. Ah, Okej, ky është në ora 20, në ora 8. Në ora 20. Po, dhe unë e pash edhe programin para se në ora 8 ke njoni. Po, The Conjuring është në ora 8. Sonte. Po. Okej, pra, Joni të mirëpresim sonte edhe ma mi pa filmin. Ma herët mi tërhek biletat? Pak ma herët, po. Po, Joni ma, pak ma herët i tërhek biletat. Se ka shumë fluks madhe dhe pastaj mundet me met pak. Mirë, mrena ditës. Pak ma po, herët. Po, po, mrena ditës. Okej. U bo. Zama, prit, prita mbrëmë, që po të shonë çfaqe, po nuk erdhe. Jo, bute, sepse patëm një, një mini fest vogël për një mik tonin që ka marrë një lajm të mirë, Oh. e për që ato. Oh, oh, perfekt, okej, mirë, faleminderit. Mirë, dëgjofshim, Mirë vete, faleminderit shumë. Përqafojmë shumë e dashur. Gjithashtu, Loçk, gjithashtu. Linda, të dua shpirt. Edhe unë ty zemër. E mrekullueshme je. Faleminderit shumë. Tong, bute. Përqafoj. Do më thonë, biletat i dham, Të gjitha i dham. Jonin e gëzum, Po i tregoj vetëm edhe oraret në vikend çfarë filma kemi, Po. edhe shihemi herën tjetër me mua. Ej, ej. Të shtunën e me një nëntor i kemi 4 filma të ndryshëm. Në ora 13 i kemi filmin Gabby's Dollhouse The Movie. Në ora 16 The Bad Guys 2. Në ora 18 Regretting You. Në ora 20 Anniversary. Kjo premiera e re. Në, tani e kemi të dielen 2 nëntor në ora 13 prap filmi Lilo Stitch për fëmijë. Në ora 16 kjo premiera Chainsaw Man The Movie. Në ora 18 Anniversary edhe në ora 20 Kiss of the Spider Woman. Plot filma me zhanre të ndryshme, J-Lo. Ju mirëpresim të gjithëve në kino. Kështu që mos ankohi. Mos mungoni, edhe mos u ankohi. Lirë o vlla, mirë o vlla. Nuk po di shka e ka dojnë ma shumë. Gjithçka në rregull. Veç nga nis nga i ditë mi pa do njeta filmat edhe mi ju kallzoj veç kuptimin. Bash. Me thonë rreni mbledhet ju kallzoj kuptimin. Do njet faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe juve. Që erdhe edhe që po na tregon për të rejat e kinemasë së qytetit të Gjakovës. Kinemaja Hyrije Hana, njëna prej vendeve mrekullueshme në qytetin tonë. Ej, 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 ej. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, krejt best. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Muzike. A ma mirë këtu, a atje.